Nëse përdorni takimet virtuale, kompania e re zviçrane e teknologjisë Invers ka një lajm të mirë për ju. You can see here a live 3D hologram of myself. Integrated. Mund të shihni këtu hologramin tim 3-dimensional të krijuar në një mjedis që në këtë rast është një anije hapësinore. Programi ynë mundëson bashkimin e shumë njerëzve në vende të ndryshme në kohë reale. Zoti Bello thotë se dikur krijimi i hologramit kërkon të kamera speciale, por tani edhe me pajisjet iPhone dhe Samsung mund të prodhohen holograma 3-dimensionale. Ai shton se programi mund të përdoret për lojra online dhe pjesëmarrje në koncerte, por thekson se kjo metodë mund të bëjë revolucion në arsim. You can see use cases in healthcare, in education, imagine if a teacher, a professor. Mund të përdoret në kujdesin shëndetësor dhe në arsim. Mendoni një profesor duke shpjeguar rritjen e bimeve në pyje ose ekosistemin e një shkretëtire duke integruar vetën në atë mjedis. Do të jetë një mjet shumë i fuqishëm. Ekipi i kompanisë Invers planifikon të merrte pjesë në shfaqjen elektronike të klientit në Las Vegas, por edhe kjo ngjarje, si shumë të tjera, u mbajt vetëm virtualisht. Megjithatë, kompania fitoi çmimin e inovacionit për holograma 3-dimensionale dhe iniciativa të tjera të prezantuara gjatë takimit të teknologjisë. I'm actually right now in the middle of a call, as you would do with Skype.